Ça thot Shqipëria në vjeçën e parë për rënien e popullsisë. Pra, jo se neve nuk shtohemi më në mënyrë natyrale, po neve si dallëndyshët shkojmë shtohemi aty ku ka pranverë. Shkojnë shqiptarët, çiftet e reja, vërtet. Jo se këtu s'bën gjë. Shkojnë shtohen në Gjermani, në Francë, në Angli, kudo ku ka pranverë. Pra, neve jemi në vjetë të parët për rënien e popullsisë. Ky është paga shumë tabloja e hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe të këtij samiti të madh. Pak publicitet edhe kthehemi.